marë, hetmi marë, qysh shkon drejt çarapa së më kelve. Ka këna? I fa. Së ma ka peli pa ti, s'ke ka ke baba, a shë ki prek me dorë. Nësa s'dia s'ka qelet. He, të ndodhë. Tash të s'dia është mora mrapsht. Që trunin e ki mrapsht, se dhe është libër e mora mrapsht. Lopa gjallë. Kjo është simtore, një me pluk dredha dhe edhe si 5 vjet jam edhe s'pja moj emrin më. Më thaj, hala që pjeka, gran të ka pas fjelën për libra, mërë. Qu me mi edhe ato fletore me teki det me i herë? Ka më dhe me tru mrapsht. Se ka bën ma shumë? A ti, ti të me zani se tash ti bëjë në detyrë. Më shumë ai. Ma i bëjë detyra të rrëti, lexo, lexo. Shumë ka punë më simtore unë i knasi. A kanë kapa? Se ka shumë ai. Se ka bën? Hajt, hajt, tash i pjekim, a ki pa kungulli që shpjeket? Po. Hajt se edhe këto kemi pasi kungulli, hiq mos dani. Vetëm nashta vyn edhe kjo. Ta nga edhe sto. Del shka del. Lëdhe, lëdhe të trunin, se mu mbuajnë vetë aty në furë. Edhe të nxehta, tamon, perfekt doj. A i ki qitë ka shkavall? Jo ma mirë, është shumë si. Ej. Shkeni ka boni më kështu? Veç probleme një ka boni? Po, babi, kë e mirë? A e nga? Ranusha, çka i ka bën me babi? Po qyre filma zotimor. Ani mirë, shumë. Dine, çka i ka bën aty? Sa ka ju bo se e edhe të më palë s'mi kishti shtrit ke rruru bo. Shë po duke në vetje, ke kauboja, çka e? Oh, djali babës, aaaa, vetë djali, qysh më ki po, qysh e ki qitë më të ezin kështu, ha? Shë e ka bërë më ti kështu, a bishe, ky bën mësën, qika anaj bën mësën, Po bab, e ti, shë e ka bën, ku i ki librat? Bab, ti një shtina me pjek, ti për dit përshtin kungull, për dit, për dit, për dit, një shtina dhon me pjek. Qysh më i ki shti mi pjek? Ti bab, vet për dit përshtin kungullin, hajtë të shtina edhe librat. Pa, shkas në njërin ditë sotit. Qysh më e babë me shti mi pjek më kështu? Pa. I djega durt.